Sa është ky zë? Nuk mund të them fix, por di që është i përcaktuar një zë i veçantë. Buxheti i bashkisë, sepse ka një mungesë transparencë të theksuar, qytetarët nuk janë në dieni se sa buxheti i bashkisë dhe çdo vendim i këshillit bashkiak është i publikuar në faqen zyrtare të bashkisë Sfier, ku të gjithë ne bëjmë konsultime me publikun, që do thotë her pas here shkojmë teren. Për çdo herë që ne bëjmë miratimin e buxhetit vjetor, bëjmë konsultimet, marrim opinionet, pastaj përpilohet vendimi për katës.